Presidenti Trump bën një vizitë parakohshme në spitalin ushtarak për kontrollin vjetor të shëndetit të tij. Më shumë se 250 arrestuar në Francë në përvjetorin e lëvizjes Je lekët e verdh. Bielorusët votojnë në zgjedhjet parlamentare mes apatisë dhe presionit në rritje nga Rusia. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit të Amerikës Ditari, jam Rudina Dervishi. Në këtë emision do të ndiqni një analizë mbi mungesën e investimeve të huaja në Shqipëri. Korrupsioni dhe taksat shihen si pengesat kryesore për tërheqjen e tyre. Si shpëtoi Çiproja nga fondet e palishme dhe ndikimi rus në ekonomi, do të ndiqni mendimet e analistëve amerikan në një konferencë të zhvilluar kohët e fundit këtu në Washington. Presidenti Donald Trump bëri një vizitë papritur në një spital ushtarak të shtunën pas dite, për atë që Shtëpia e Bardhë thotë se është një fillim i hershëm i kontrollit të tij të përvitshëm shëndetësor. Sekretarja e shtypit të Shtëpisë së Bardhë, Stephanie Grisham, tha në një deklaratë se duke parashikuar se viti i ardhshëm do të jetë shumë i ngarkuar, presidenti po përfiton nga një fundjavë lirë këtu në Washington për të filluar pjesë të rutinës për ekzaminimin fizik vjetor në qendrën Walter Reed. Presidenti kaloi rreth 2 orë e 15 minuta në kompleksin mjekësor në Bethesda të Marylandit. Një fotograf e patë të dilte nga objekti me një jakë të hapur dhe pa kravat. Sekretarja Grisham, menjëherë pas largimit të zotit Trump, tha se presidenti është i shëndetshëm dhe energjik, siç dëshmohet edhe nga prezantimet e tij të fuqishme në mitingjet para mijëra amerikanëve disa herë në javë. Sekretarja e shtypit nuk dha hollësi të tjera se çfarë lloj analizash ju nënshtrua presidenti. Trump, 73 vjeç, u vlerësua në gjendje të mirë nga mjeku i tij zyrtar pas një ekzaminimi në fillim të shkurtër në qendrën Walter Reed. Policia franceze ka arrestuar më shumë se 250 vet në të gjithë vendin gjatë protestave që shënuan për vjetorin e parë të lëvizjes së ashtu quajtur Je lekët e verdh. Sipas autoriteteve, vetëm në Paris u arrestuan 173 persona. Ministri i Brendshëm Christophe Caster i cilësoi protestuesit banditë egër, të cilët, siç tha, erdhën për të luftuar kundër forcave të sigurisë. Demonstruesit dogjën disa makina në Paris, si dhe hodhën gur dhe shishe ndaj policisë që u kundërpërgjigj me gaz lotësjellës dhe ujë. Lëvizja ashtu quajtur e Je lekëve të verdh është ndruar nga një protest kundër planeve për rritje të taksave të karburantit, në një lëvizje që synoi një gamë të gjerë çështjesh, përfshi masat ndaj ndryshimeve klimatike, deri tek mbështetja e familjeve të punëtorëve. Presidenti francez Emmanuel Macron ju përgjigj demonstratave duke nisur në fillim të këtij viti një debat qytetar mbarkombëtar. Ai ndërmori disa veprime siç ishte ulja e taksave dhe rritja e pagës minimale. Protestuesit antiqeveritar bllokuan rrugët kryesore në Bagdad dhe Basra sot, ndërsa ju përgjigjen thirrjes për një grevë vullnetare nga kleriku me influencë i sektit shiit Moqtada al-Sadr. Protestuesit dolën në rrugë të ndinjuar nga korrupsioni i thellë, mungesa e mundësive për punësim dhe shërbimet themelore të dobta, pavarësisht pasurisë me naftë që ka i vend. Nëse nuk ka vend, nuk ka orar pune. Nuk do të lëvizim nga këtu derisa të largohet individi fundit i korruptuar. Në Basra, qyteti jugor i pasur me naftë, protestuesit u vënë zjarrin gomave të makinave duke bllokuar rrugët kryesore, urat dhe kryqëzimet. Në lagjen Sadr të Bagdadit, protestuesit bllokuan rrugët duke përdorur biçikleta dhe mjetet e tjera, me qëllim bllokimin e njerëzve që të shkojnë në vendet e punës, duke shkaktuar trafik në disa zona. Të paktën 320 njerëz janë vrarë dhe mijëra janë plagosur që nga fillimi i trazirave në fillim të tetorit. Bielorusia po zhvillon zgjedhje parlamentare të cilat po vrojtohen nga afër nga perëndimi për të parë se sa hapësirë do të lejojë presidenti Aleksandr Lukashenko për kandidatët e opozitës ndërsa mban kontrollin në pushtet. Komisioni zgjedhor kombëtar tha se afro 36% e votuesve morën pjesë në votimet e parakohshme, duke ngritur shqetësimin se rezultatet do të manipulohen. Lukashenko, 65 vjeçar,
ka qeverisur vendin e Evropës lindore me një grusht të hekurt për një çerek shekulli, por ka filluar të lejoj disa kundërshtar në një përpjekje për të nxitur lidhjet me Perëndimin, ndërsa marrëdhëniet me Moskën po zbehen. Investimet e huaja në Shqipëri shumë shpejt pritet të hynë në një fazë vështirësie. 2 projektet e mëdha me ndikime afro 60% në totalin prej 1 miliard eurosh të shifrës së investimeve të huaja direkte janë drejt përfundimit dhe qeverisë do t'i duhet të zvendësoj ato me projekte ambicioze. Komuniteti i investitorëve dhe përfaqësues të opozitës raportojnë disa probleme që përbëjnë pengesë në tërheqjen e kapitalit huaj, si korrupsioni, taksat e larta, siguria ligjore, ndryshimet e shpeshta të ligjit fiskal, problemet me pronën e tjera si këto, ndërsa qeveria angazhohet për përmirësimin e klimës së biznesit përmes forcimit të institucioneve dhe kuadrit ligjor. Kronika është përgatitur nga korrespondentja e Zërit Amerikës, Ditari. Investimet janë një burim i rëndësishëm i fluksit të paras dhe të kapitalit në ekonomi, por me gjithë përpjekjet e qeverive të ndryshme për tërheqjen e kapitalit të huaj, Shqipëria mbetet e fundit në rajon. Përfaqësues të investitorëve të huaj raportojnë bariera të shumta në ushtrimin e aktivitetit të tyre. Zyrtarët thonë se investimet e huaja ka një trend në rritje dhe kapi një shifër mbi 1 miliard euro, që sipas opozitës nuk tregon realitetin. Nga viti 2013 deri në vitin 2018, për investimet e huaja direkte në ekonomi ka pasur një ndikim të drejtë për drejtë Tapi dhe Devolli. Por 60% e kësaj vlere janë vetëm këto 2 investime. Tapi ka përfunduar 90% të investimit të tij këtë vit dhe nga viti tjetër ai stopon. E njëjta gjë ndodh edhe me Devollin. Dhe ky është një problem shumë serioz për ekonominë shqiptare sepse nuk e dim akoma se me çfarë do të zëvendësohet. Trendi i investimeve të huaja në Shqipëri këto vite ka qenë në rritje, por shumë shpejt ne do duhet që të zëvendësojmë këto investime të mëdha me investime tjera. Ajo që po mundohemi të bëjmë është pikërisht të ndryshojmë qasjen. Nga një qasje në pritje të investimeve të huaja, ne duam të bëjmë një qasje proaktive. Qeveria shqiptare nuk ka treguar se kush janë prioritetet e saj, nuk ka ftuar investitorët huaj dhe nuk ka absolutisht asnjë plan të ngjashëm për ta zëvendësuar me një investim të përmasave të tilla. Janë disa projekte në fakt që po analizohen për të paraqitur investitorëve të huaj. Kemi hidrocentralin e Skavicës, një investim rreth 350 milion euro. Nga ana tjetër, ka një projekt Ionian Adriatic Pipeline që kërkon të lidhi Shqipërinë me Kroacinë. Në këtë funksion edhe teci i Vlorës kërkojmë ta lidhim me Tapin, gjithashtu në zonën e Dumres po studiohet për ndërtimin e një depozite të madhe gazi. Ndërkohë që ka projekte, siç është ai i një rafinerie shumë të madhe të përpunimit të naftës në Durrës. Investitorët shohin në Shqipëri një treg të vogël dhe investimet e tyre i planifikojnë në një kontekst rajonal, ku Shqipëria si duhet të konkurojë me vendet e Ballkanit Perëndimor. Në lidhje me konkurimin, Shqipëria performon shumë dobët. Amerika ka qenë partneri i 8 i Shqipërisë në vitin 2017 dhe është tani në këtë moment partneri i 10, pra kemi një rënje. Nëse ditët e fundit është diskutuar shumë raporti i 2020-s i Bankës Botërore, Doing Business Report, në cilin një nga diskutimet themelore ka qenë diskutimi global dhe rënja që Shqipëria ka pasur në lidhje me renditjen globale. Ka 11 kritere raporti Doing Business dhe pjesa më e madhe e kritereve tregojnë që nuk ka përmirësim të klimës biznesit. Janë 2 elemente të cilat meritojnë të analizohen, një i lidhur me mos funksionimin e bursës në Shqipëri dhe një tjetër në lidhje me kontratat dhe me rolin e përmbaruesve. Po një nga gjërat e tjera më të rëndësishme e cila është anashkaluar në diskutimet është renditja rajonale e Shqipërisë. Shqipëria renditet konkuron në vendin e fundit
ose të parafundit. Kudo ku kemi shkuar ne dhe kemi konkuruar me vendet e tjera të rajonit, ne fatkeqësisht kemi humbur. Unë dua të kujtoj vetëm samitin e Poznanit, investimet e Bosnjë-Hercegovinës, të Maqedonisë, të Serbisë, kanë qenë investime konkrete në energji dhe në infrastrukturë. Po ç'a ndodhi me Shqipërinë? Nuk kishte absolutisht asnjë investim. Pse? Sepse Shqipëria nuk dorëzoi absolutisht asnjë paketë investimesh. Ajo që është në dorën tonë ka të bëjë me themi përmirësimin e klimës së biznesit, me ofrimin e shërbimeve moderne për investitorët, me rregullimin e kuadrit ligjor, me forcimin e kuadrit institucional, kemi nevojë për institucione të forta, profesionale, dinjitoze. Me gjithë përpjekjet e qeverisë, investitorët e huaj kanë disa probleme ende të pasgjidhura. Më e forta renditet ajo e korrupsionit e nënvizuar edhe në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Korrupsioni në Shqipëri dhe në lidhje me klimën e biznesit, në lidhje me investitorët, në lidhje me vendosjen e investimeve ka qenë i përhapur. Në fakt kemi raste investitorësh që kanë ardhur, kanë munduar, kanë pasur atë orientimin pozitiv për të investuar në Shqipëri, por kanë ndeshur ose me korrupsionin, ose me pengesa të ndryshme ligjore, ose procedurale. Ilaçi më i mirë është reagimi ndaj fenomeneve që vijnë në re. Dhe këto fenomene luftohen nëpërmjet dy komponenteve, do thoja, rritjen e transparencës dhe rritjen e konkurrueshmërisë. Një element i tretë që e citon Departamenti i Shtetit janë lidhjet politike, sepse sot tendera dhe koncesione sipas Dashit marrin vetëm kompani të lidhura me shtetin. Po edhe mbasi ke marrë një tender dhe një koncesion, ti përsëri duhet që nën kontraktor të marrësh kompani po të lidhura me shtetin. Kemi pasur kërkesa ndaj investitorëve tanë për të marrë nën kontraktor të deleguar nga zyrtarë të tjerë të ndryshëm, që janë raste tipike e korrupsionit. Pra, ky është një problemet themelore masive që ne kemi. Ajo që mund të them është vendosmëria e qeverisë për të luftuar fenomenet duke përmirësuar kuadrin ligjor dhe kuadrin institucional. Përfaqësues të investitorëve të huaj në Shqipëri mendojnë se ka dhe disa problematika të tjera pengesë në rrugën e tyre të investimeve. Fushë tjetër e përmendur në raportin e Bankës Botërore që perceptohet e vështirë dhe komplikuar për vendin është regjistrimi i pronës. Regjistrat kadastral kanë mangësi dhe nevojë për përmirësim dhe për këtë arsye vendi ka një rrugë të gjatë për të bërë në këtë fushë me synimin për ta zgjidhur atë. Jemi në fazën e diskutimit të një ligji për investimet, por një ligji të unifikuar. Do të prezantojmë dhe disa përmirësime, nisur dhe nga çfarë nuk ka shkuar mirë gjatë këtyre viteve në Shqipëri. Për të qenë të sinqert, problemet vijnë kur kemi të bëjmë me institucionet publike, me gatishmërinë për të dhënë dokumentat, kohën e pakët për të vlerësuar tenderat, si dhe ndryshimin e shpeshtë të ligjit fiskal. Një nga shqetësimet e vazhdueshme të bizneseve, të huaj apo vendese, ka qenë ndryshimi i shpeshtë i kuadrit fiskal. Kemi marrë një vendim që nuk do ketë paketë fiskale çdo fund viti, por çdo 4 ose 5 vjet, çka do të krijojë një kohë të mjaftueshme për të analizuar me detaje, por edhe për të kalkuluar më me pjekuri pasojën e vendimeve apo ndryshimeve fiskale. Struktura e taksave që ka Shqipëria sot për momentin është një taks progresive. Fatkeqësisht ka rezultuar në 97% të bizneseve dhe të qytetarëve paguajnë taksa më të rritura. Sondazhet e fundit në Shqipëri tregojnë se pjesa më e madhe e biznesit nuk ka probleme me nivelin e taksave, përkundërzi janë të kënaqur, por ka probleme me procedurat burokratike, me sorollatjet, me shpeshherë administratën publike jo në nivelin që ne kërkojmë. Ndërkohë duhet të them edhe një problematik me të cilën investitorët italianë përballen në përditshmëri, kur kërkojnë përgjigje apo dhe sqarime të thjeshta nga institucionet. Jepet përshtypja se institucionet janë të përhumbura në burokracira, gjë që edhe karakterizon këtë vend. Nëse ka një diçka ku ne kemi fokusuar vëmendjen tonë, është përmirësimi i shërbimeve ndaj biznesit, i cili vazhdimisht e thekson, dhe këtu kemi shumë gjëra për cilat ndihemi kënaqë që kemi bërë, po ka dhe gjëra tjera që meritojnë që ti
korrigjojmë, rregullojmë apo dhe përmirësojmë. Disa probleme të tjera të evidentuara nga investitorët e huaj lidhen me respektimin e kontratave dhe gjyqjet në arbitrazh. Kontrolli i lartë i shtetit llogarit një borxh të qeverisë ndaj bizneseve në një vlerë prej 150 milion euro. Dhe po përpiqemi me shumë mund të bëjmë është pikërisht forcimi i institucioneve dhe i kapaciteteve, burimeve njerëzore të administratës për të shmangur në të ardhmen konflikte të tilla. Me gjithë vështirësitë, investitorët thonë se Shqipëria ka potenciale më të mëdha për investime. Shqipëria mund të renditet, mund të konkurrojë, mund të jetë në vendin e parë ose në vendin e dytë në Ballkanin Perëndimor dhe mund të tërheqë një shumë të mëdha investimesh, pra ka një potencial shumë të lartë. Dhoma amerikane e tregtisë ka filluar një iniciativë shumë të rëndësishme, por iniciativë e cila do jetë akoma më e rëndësishme dhe do lançohet vitin që vjen, e cila ka për synim pikërisht përmirësimin e klimës investimeve në Shqipëri. Besoj se qeveria në shumë raste është e hapur që të tilla ndërveprime të ndodhin, të dëgjojnë qëndrimet e bizneseve dhe shqetësimet e tyre në lidhje me ndryshimet që po ndodhin. L'Albania ha bisogno di completare in tempi. Shqipëria duhet të përfundojë sa më shpejt që të jetë e mundur reformën në drejtësi, sepse mungesa një sistemi gjyqësor penalizon ekonominë në të gjitha nivelet. Kriza aktuale po zgjat sa si tepër dhe duhet me domosdoshmëri të zgjidhet shpejt. Kështu, të gjithë ne, si përmarrës dhe politikan, duhet të impenjohemi që ky moment të mbetet pas shpine. Përndryshe ekonomia do ta paguajë shtrenjtë. Perché altrimenti l'economia rischia veramente di pagare un prezzo veramente alto. Komuniteti investitorëve të huaj në Shqipëri është kreti qartë në konstatime dhe kërkesa. Situata nuk është ajo që ata do donin të ishte, por sërish mbeten optimist se Shqipëria do ja dalë të jetë konkurruese mes vendeve të Ballkanit Perëndimor. Për Zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë. Lufta ndaj financimeve të palishme ka kosto të lartë për sistemin bankar. Shqipëria njihej dikur si një vend me kushte bankare të favorshme, por në vitin 2014 filloi të reformojë bankat për të luftuar financimet e palishme. Përpasoj sistemi bankar, vendas humbi mbi 77.000 llogari, të cilat konsideroheshin të dyshimta si një pjesë e madhe e tyre të lidhura me investitor rus. Shkëputja e Qipros nga ky ndikim negativ u shqyrtua gjatë një konference në Washington, të cilën e ndoqi për Zërin e Amerikës kolegu Ermal Mërtiri. Në qendrën për studime strategjike dhe ndërkombëtare në Washington u shqyrtua rasti i Qipros në luftën kundër financimeve të palishme, në veçanti kundër ndikimit negativ rus në ekonomi. The 2013 financial crisis in Cyprus actually was a wake-up call. Kriza financiare e vitit 2013 në Qipro ishte realisht alarmi që zgjoi të gjithë aktorët në vend. Mësimi kryesor ishte se ishin vetë praktikat tona të këqija, në veçanti praktikat e luftimit të krimeve financiare që rezultuan në krizën bankare. Gjatë periudhës 2000-2013, në Qipro pati një pesëfishim të depozitave bankare. Bad practices. Në atë periudhë, Qipëria pati liberalizuar politikat e depozitave bankare dhe përpasoi volumi depozitave arriti në vetëm 8 vite të bëhej gati 5 herë sa GDP-ja e vendit. Me taksa të ulta dhe kushte favorizuese, Qipëria u bë kështu papritur një vend tërheqës për fonde që vinin nga vendet e Evropës lindore. Zoti Macis tha se këto depozita në vazhdim u përdorën nga bankat për të dhënë hua, duke shkaktuar krizë financiare. Në vitin 2013, qeveria dhe sistemi bankar vendosën se duhej ndryshuar drejtimi financiar i vendit. The banking sector had recognized that we needed to change direction. Kuptuam se duhej ndryshuar drejtim, se duhej të bëheshim një vend me reputacion të mirë për të bërë biznes dhe të vendosnim praktika më të mira. Përpjekjet filluan me legjislacionin. So the effort began through introducing the appropriate legislation. Zoti Pacalidhis tha se Shqipëria nuk u mjaftua me kaq, por ndërmori masa të mëtejshme shtrënguese dhe si rezultat është tashmë ndër vendet me rregullat më të rrepta financiare. We have achieved a cultural transformation in Cyprus. Kemi arritur një transformim kulturor. Pranuam se patëm vepruar gabim dhe se nëse do të qëndronim në heshtje, duke mos bërë asgjë, nuk do të kishim patur rezultatet e dëshiruara. Zoti Skandalis tha se Qipëria nuk u mjaftua vetëm me marrjen e hapave të para, por vazhdoi me një sër reformash dhe masash madhore. We did not solely aimed in. Nuk u mjaftuam vetëm me ndryshimin e ligjeve, por për të ndryshuar perceptimin e të kaluarës, duhet të dëshmonim se mund të merrim hapa të mëtejshme.
we needed to demonstrate that we have taken the extra step. Çiproja zbatoi madje shtrëngimet e parashikuara nga rregullat financiare amerikane për identifikimin e përfituesve real financiar, një problem që lind në veçanti nga krijimi i kompanive offshore apo kompanive guaska. Gjithashtu Çiproja ndjek zbatimin e sanksioneve ndaj personave në listat e sanksioneve financiare. Përrjedhoi autoritetet bankare thonë se sot vendi nuk pranon aktivitete financiare të kompanive guaska dhe nuk ekzistojnë më deg bankare ruse. Fondet ruse, sipas zotit Skandaris, nuk u tërhoqën mbrapsht në Rusi, por u zhvendosën drejt vendeve të tjera të Bashkimit Evropian. They go into other prime European Union financial services center like Germany, Luxembourg. Llogaritë shkuan drejt tregjeve të tjera kryesore të shërbimeve financiare, si Gjermania, Luksemburgu, Holanda, Malta dhe Mbretëria e Bashkuar. Shkojnë edhe drejt vendeve të tjera, por kryesisht në këto qendra financiare të BE-s. Services center. Çdo llogari bankare në Kipër monitorohet tashmë që në krijimin e saj dhe në kohë reale gjatë gjithë transaksioneve për të evidentuar përfituesit e vërtet. Sidoqoftë, sistemi financiar i Kipros pritet të vlerësohet deri në fund të këtij viti nëpërmjet një raporti të Manival, organi i Këshillit të Evropës që shqyrton përputhshmërinë me standardet financiare ndërkombëtare kundër pastrimit të parave dhe financimit të terrorizmit. Për Zërin e Amerikës, Ermal Mërtiri, Washington. Hetimi për shkarkimin e presidentit Trump ka kaluar në fazën e seancave publike. Demokratët e opozitës besojnë se presidenti abuzoi me pushtetin duke i bërë presion Ukrainës për të hetuar një rival politik, kandidatin presidencial demokrat Joe Biden. Ata shpresojnë se dëshmit publike do të ndikojnë në opinionit publik për të mbështetur argumentet e tyre kundër presidentit, ndërsa republikanët pritet të bëjnë një mbrojtje agresive presidentit për të nxitur publikun në kundërshtimin e procesit për shkarkimin. Do you swear or affirm that the testimony you are about to give is the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help you God? Dy diplomatë amerikanë me përvojë të gjatë, George Kent dhe William Taylor, ishin në qendër të vëmendjes në fillim të seancave publike të hetimit për shkarkimin e presidentit. Ambasadori Taylor tha se shtëpia e Bardhë shtyu për një kohë të shkurtër ndihmën ushtarake për Ukrainën si pjesë e një fushate presionin nga presidenti për të kërkuar hetimin e rivalit politik Joe Biden. To withhold that assistance. Nuk kishte kuptim që ndihma të shtyhej thjesht për një fushat politike. Help with the political campaign made no sense. Ligjvënësi demokrat Adam Schiff tha se sjelljet që dyshohet se i ka bërë presidenti përmbushin standardin kushtetues të krimeve të larta dhe shkeljeve që justifikojnë hetimin për shkarkimin e tij. Is this what Americans should now expect? A është kjo ajo që amerikanët duhet të presin tani nga presidenti i tyre? Nëse kjo nuk është sjellje e padënueshme, çfarë është? What is? Republikanët thanë se dëshmit për veprimet e presidentit ishin të dorës së dytë dhe të tretë dhe se Ukraina përfundimisht mori ndihmën ushtarake. Ligjvënësi Devin Nunes tha se hetimi për shkarkimin e presidentit është pjesë e një komploti të demokratëve për të rrëzuar presidentin. Kushdo që është i njohur me luftën e demokratëve kundër presidentit Trump nuk do të befasohen nga kjo dhe do ta kuptonte se të gjitha këto janë shenja tipike të një fushate të orkestruar me kujdes për të sulmuar presidentin përmes mediave. Media smear campaign. Presidenti Trump ka thënë vazhdimisht se demokratët nuk kanë argumente. Asnjë president nuk ka qenë kaq transparent. Kjo është një gjueti shtrigash në nivelin më të lartë dhe është negative për vendin tonë. Demokratët shpresojnë se dëshmitë publike do të rrisin mbështetjen e publikut për përpjekjet e tyre kundër presidentit, thot analisja ligjore Susan Lovelock. Nuk kemi të bëjmë me një situatë ku dhoma e përfaqësuesve dhe senati duan të largojnë dikë sepse ai nuk u pëlqen. Kjo do të ishte e gabuar dhe nuk ka një diskutim të tillë këtu, por në të njëjtën kohë, ky është gjithashtu një proces politik që duhet ta ketë mbështetjen e publikut. Sondazhet e opinionit publik tregojnë se vendi vazhdon të jetë thellësisht i ndarë në lidhje me çështjen e shkarkimit të presidentit, thot analisti Ramesh Ponuru. Unë mendoj se mbetet për tu parë se çfarë ndikimi do të ketë procesi i shkarkimit në zgjedhjet e vitit 2020. Tani është thjesht duke forcuar mendimet e mbështetësve të secilës palë. Ndërsa seancat e dëshmive vazhdojnë, demokratët do të duhet të ndërtojnë një rast me mbështetje dypartjake për procesin e shkarkimit, thot analisti John Fortier. Për shkarkimin e presidentit duhet të ketë mbështetje të madhe nga të dyja partitë, kështu që demokratët do të duhet të shohin shumë më tepër lëvizje në opinionin publik dhe mbase kjo do të ndodhë gjatë hetimit, por sigurisht që deri tani nuk ka patur lëvizje të madhe.
Presidenti Richard Nixon dha dorëheqje në vitin 1974, kur mbështetja për të ra në sondazhet e opinionit publik. Bill Clinton i mbijetoi një gjyqit e Senatit për shkarkimin e tij në vitin 1999, kur shumica e publikut ishte kundër përpjekjeve të republikanëve për ta larguar atë nga detyra. 30 vjet më parë një uragan goditi qytetin e Charlestonit në Karolinën e Jugut, duke shkatruar shumë prej ndërtesave historike. Mungesa e artizanëve të aftë për riparime bëri që restaurimet vazhdonin për vite të tëra. Sot një shkollë e lartë e artit në këtë zonë u ofron të rinjve lëndë ku mësojnë traditat e restaurimit të ndërtesave historike. Alex Fisher punon për restaurimin e një brave. Jeremiah Price përpiqet të nxejë metalin për ta bërë më të punueshëm. Steven Francelli preferon punimet e drurit. Të gjitha ata shprehen të kënaqur që u jepet mundësia të mësojnë gjatë punës në Universitet të Karolinës së Jugut. Pash një emision në televizor për këtë shkollë. Më erdhi keq që nuk kisha dëgjuar për këtë program arsimor 10 vjet më parë, kur po shikoja çfarë universiteti të zgjidhja. Vendosa të filloj studimet këtu. Ky është Kolegji Amerikan i Arteve Ndërtimore në qytetin historik të Charlestonit. Kolegji u ofron studentëve dituri dhe praktik në artet tradicionale të restaurimit. Kjo shkollë e lartë u themelua pas uraganit Hugo, që goditi këtë qytet bregdetar në 1989, duke shkatruar shumë shtëpi e ndërtesa historike. Pas uraganit doli në pa nevoja urgjente për artizan me përvojë që do të bënin të mundur rindërtimin e qytetit. Kjo nevojë tregoi se nuk kishte një numër të mjaftueshëm specialistësh. Periudha pas uraganit ofroi mundësinë për të hapur një shkollë të lartë për artet e ndërtimtarisë tradicionale. Ky është i vetmi kolegj në Shtetet e Bashkuara që ofron një program të tillë. Është një shkollë unike sepse ofron një ndërthurje të shkencave humane, pra lëndët që i përgatisin studentët për mendimin kritik, me një numër aftësish teknike. Kur studenti diplomohet, ai është përgatitur si specialist për ruajtjen e objekteve historike apo për ndërtime cilësore, si dhe ka aftësi të tjera për jetën. Studentët punojnë edhe jashtë mjediseve universitare, duke marrë pjesë në projekte në komunitet. Në oborrin e brendshëm të një kompleksi banimi, studentët po ndërtojnë një kënd lojrash plotësisht me materiale natyrore. Po ndërtojmë bazuar në një metodë që ndjek praktikat e përdorimit të qëndrueshëm të materialeve natyrore. Këto praktika e kanë zanafillën 7.000 vjet më parë. Në këtë klasë studentët mësojnë përmes punës dhe gjithashtu japin kontribut në komunitet. Presidenti i kolegjit thotë se kjo shkollë i kushton rëndësi krijimit të një shpirti komunitar. Ne jemi direkt të angazhuar në shumë projekte që prekin jetën e shumë njerëzve, projekte publike që zbukurojnë qytetin apo shtetin. Studentët ndjejnë krenari që po bëjnë diçka konkrete. Prandaj kanë zgjedhur këtë shkollë. Një ditë do t'tregojnë me krenari. Unë e ndërtova atë që sheh. Simeon Warren jep mësim në këtë kolegj prej 18 vjetësh. Studentët punojnë për të riparuar objekte monumentale 250 vjeçare. Këto janë objekte të pachmueshme, prandaj nuk duhen bërë gabime. Kjo jep njeriu një ndjesi kontributi, thjesht për faktin se e di që puna e tij do të jetë e pranishme për qindra vjet. Ndoshta prandaj shumë prej studentëve marrin oferta për punë ende pa marrë diplomën. Lee Yarbrough po punon në një varrezë historike në një projekt për restaurimin dhe riparimin e disa gurve të varrit. Javën e kaluar mora një ofertë për punë. Ai që më telefonoi më tha se nëse kisha oferta të tjera pune, ai do ta rriste rrogën që më kishte propozuar. Pra me këtë shkollim kemi plot mundësi. 30 vjet pas uraganit Hugo, qyteti i Charlestonit duket në lulëzim të plot. Nëse një tjetër katastrofë natyrore do të godasë qytetin, këta artizan janë më se të përgatitur për të reaguar. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen e internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Natë në mirë dhe miropafshim.